dire, comme j'ai une passe muito, passe une déche, une Super League, je sais. Or, c'est une expérience à part pour moi. Quand tu as folie, moi, pour toi, chaque endroit, ça, je t'intéresse, moi. Et comme Bill, qui était capitaine, je sais, donc je suis préparé, je t'en donne. Si. Cilë është mesazhi juaj për Vllaznin në këtë eksperiment të dytë për vetë që një nga ta njëri? Mesazhi duhet me tregu në fush. Këto janë vendin e parë, ku më qyrë ekipën Silos, si thash jam me Tomasin, që 2-3 mujë në kontakt. Jam si gjithë, si kom pas profesor në Wolfsburg, në ekipë dytë, për atyre jera në kontakt, edhe kështu se kom besim nga këta, Të shumë dhëtë mjë këthy këtime dyherë, që s'kom që foli ma shumë vetëm me në tërgu në fushë. Dhe që s'ku e nësot në prejtë në godat, ka një prejtë të adionit për të shënuar? S'ka për më tim kurë, s'kom veç si tash dhëtë me në tërgu në fushë, s'kom që foli e tani nuk e majë, s'kose dhe shofë. A shikur i vazin kampionin për në shajtë? Më falë? A shikur i vazin kampionin për në shajtë? Po, kam besim, po, kam besim, kam besim. Se di si punojnë profesori, që edhe e kumpojnë ndeshët e ekipës edhe e shoftë që janë ekipë që dojnë me gjithë bashkë me arriti shka.